di Johnny e per Johnny. Unë do t'i kafshoj keq fare. Ja pas. Pun surratit. Pam. O vlesh. Po e bësh pime pra ty jam tonë fut tash. Pra fuzaj shpo b***dhe. Njës për njës do t'a zgjoj, deri sa të hapi atë derën e kuqe dhe dali vet. Mos më zgjove në mëngjes. Bisedo me qetësi dhe kusht të rom t'i pa. Ti dhe e shmina. Që nuk ka respekt për mu, mos kujto se do t'i jap respekt. Unë vërtet qeshe lodroje, po përvjë momenti për debat, debatoj. Dene, ignorant, idiot, ti, arrin t'a kuptosh të që po të themun, atere hik, mos faq.